Sambe ra më sër prapa dhe më në video me Panda Skins. Është videoja e dytë për sot, do thotë që është me Panda Skins. Mos harroni me bë like videon me Nerania dhe shkoni poshtë në description, përdoreni promo kodin, i keni dy promo kodë, do thotë për dy veta, do thotë kani promo kod. Shkoni me Nerania, përdoreni kodin, do thotë në website Panda Skins-it edhe klikojeni linkin me Nerania dhe nëse doni më pa video më shumë se çka bëni, like me Nerania. Kështu që në videon e kalume do thotë nëse nuk e keni pa, i kena fitu dy Dragon Lore-a veç pak, ku janë çeto Dragon Lore-a? Ti shkon nice, me bo veç pak only sold, që dy Dragon Lore-a i kena që na kushtojnë 751 dolar. I kena fitu do thotë në videon e kalume. Për momentin i kena 847 dolar, ku shkoj pjafusëm që sojna sell all që shtu, edhe për momentin që sa i kena nal veç një sekund, i kena 2351 dolar. Kështu që së mbira edhe nësin videon e kalume, sot jëmë të dash prap me nëzjerë naj Dragon Lore. Kështu që prap përshkojnë adhe copa piqelëm si në videon e kalume, shpresoj që prap na qëllon naj Dragon Lore. Videon e kalume pej dorës par na ka qëllu Dragon Lore, kështu që sot kena me pose pej far dorës ka me na qëllu Dragon Lore. Ajde, ja, që tu pas ka munol, që tu pas ka munol, se me shku knena ja qetë dy Dragon Lore-a me midhon. Ja, qashtu koka unë që shukom thonë videon e kalume. Në vi drejt, veç nëse është një Dragon Lore, se një skin ishtë drejt, veç atëra e pas ke shonë sa ma shumë për me fitu najsen. Qashtu kur janë si shumë dhe të të kur gjë. Ha, me bo me mdoll si në epizodin e kalum, i shkon shumë najs, para me no që tu më munol, një 4-5 Dragon Lore-a. Let na shko drejt, jepi, fryje pak. Ja, asunal, prit, pja shesëm prap, pi shesëm, pi hopëm edhe dhe tjera. Ka 40 dolara, ka sajnë këto dhe të thëtë. Nuk janë gogja të shtrejta. Qofëm tash me sa dorë, që për shamull tash, shumë naj si shkon, ama jo, 3 copa e në qëtu. Së pedip se një qëtu s'ka ro, bruda. Të kishë qëllu një qëtu, që atëra i shkon shumë fantazi. Pja bojna selë, së mbera, tash kur gjës jeni të pa ju në ekran shka përshkru, në asun si jem të pa, këtë është esenca përshkakse me mujtë mi qitë dhe copa që shtu direkt. Veç pak, a koka edhe poshtë një, po, edhe poshtë koka një, tash ti prap ka më munol të kjo ana e shprase, që knej është një, knej për shamull ka mujtë më munol. Është ma shumë shonca për më të nol, a mos su ka nol aty. Ka 33 euro koka dhe thët një paket. Ta shti sa javlen, sa si javlen, ide nuk ja kam. Hajde të shofëm ana qëllon tash. Që, a? Ta shbruda që të vi mu nolla? Po, gjethë në që të vi pu nolka. Nëse është një ma knena, knej s'pu të nolka, brud. Knena 4 copa ma qëtë, mi qëtë, bruda, mi marë. 4 copa këta me 4 copa s'ma mërmanja që hinë minus. S'ma mërmanja që në ashtin qaqë minus që kjo sistemi, bruda. Ta shti kërkoj folje këto sa në ketë me sistem jë nështa, ose me fatjen, ku me dit, fat, sistem, sa një njëjtë. Këtu për shamull ka mujtë mu nëllë, bruda. Pse s'mu ka nëllë të që kjo, brud? Ose pse një pe i këtynve s'ka ardhë që tu, bruda? Okej, jam do këtë në qëtë video veç pas këmi me shku në minus. Sa pare i kena për momentin 2165, sa i patën për zetë? S'ko këm të shku qaqë minus sa më do këmu, jam do këtë. A nështa jem gabim, ku me dit? Hajde tash të shofëm. O, me bo me nëzjera dhe sot Dragon Lore i shkon nice. Po pa e nëzjerë një Dragon Lore, une pej që ti kejset nuk largona. Që si për shërt ashtë i kalon knena. E knen nuk shkon dhe janë, e i nëllet fiksë në mes. Prap ja fusëm sel se ta shti ka me na qëllu. Unë veç nuk e dit që ish në epizodin e kalum dhe thët pej dorës por na ka dal kjo. Ukon gogja insane, bruda. Gogja insane. Qa që shtu tri copa s'ka shonsë më të nëllë. Kështu me konë mas mirë ti brut. Shtrirë kur janë për shamull skinsat, ma mirë, ma shumë shonsa ki, se sa qashtu. Hala kur gjës kena hinë plus, së mbera. Duhemi me hinë plus, që apë du me bo është me nëzirë një dy Dragon Lore-a dhe mishti direkt në miner. Që kom mujtë në epizodin e kalum mishti në miner, po së kom dasht me riziku. Që, për shamull këtu më më nëllë ta shtë i këshirë sa copa mi jebë. Qaqë s'mi jebë, bruda. Nuk ka shonsa me mi dhonë qaqë, që ushty, dhe të të knena ka ardhë. Halon nuk jena hinë plus, bruda. Amdo këtë këtë që kjo video ka më konë veç të ngojt mas Dragon Lore-et. Qasin i farë ndjenje e kom që ka më bo kjo video, bruda. Amo insane, brud, të konë epizodin e kalum 2 copa që shi kina nëzjerë, brud. Qebe, pse s'ka ardhë që kjo knej, bruda? Pse s'ka ardhë kjo knena, bro? Ihave, bro, hajde, kjo dorë ka me mqëllu, që dorë ka me mqëllu, këshyrni kur të mqëllon prap Dragon Lore. T'lutna brud, t'lutna bruda se dejnë më nxesu në këtu sën tri. Shko be shko, jepi, t'lutna, t'lutna jepi, edhe pak. Mobe mos më nolla ty?
Haide bă, ma videon mai interesant. Edhe qitëm prej krizës. Haide, e, halo e kena Naruto-n. Halo e kena Naruto-n për fot. Nese, në videon e kalume na ka dhon fot Naruto-ja. Qët videos për mjep ka qa që fot. Kuku josh. Veç edhe pak magnet kishku shumë naj si shkon. Pret, edhe 10 copa tjera. Tash mua mdo këtë paret e Dragon Lore-it i kom harxhu brut. Sa bën një Dragon Lore unë që tu i kom arzhu këto pare, e mdo këtë, që s'jom gabim. Që qështu kur janë mu ma thënë, qështu kur është hiq as njo kur nuk del, e që atër e bruda ma bën kancerin. Katastrofë, hajde, hajde, hajde be bro, një letëm qëllon, ja, mdo këtë kjo video, në qëtë video, s'pas ka me mqëllu hiq bre as njo, s'pas ka me mqëllu. Që si për shërë këtu nëllet, pse be nuk ka dollë një Dragon Lore kënena? Qype për sa pak? Ja, vlaqko, së mbira, pja bëjnë open quickly? S'na ka qëllu. Pja bëjnë prap open quickly? S'na ka qëllu, oh my god, open quickly prap? S'na ka qëllu, oh my god, open quickly prap? S'na ka qëllu, open quickly prap? S'na ka qëllu, kuku? Ja, ja, shumë do këtë qashtu, dejnë sa banë minus pas na me hi. Kuku, së mbira, ja, mdo këtë s'ko ka qa që letë. Pas në pas shumë fatë mdo këtë vidon e kalume. Ekstrem fatë pas në pas vidon e kalume, bro. Ose mbira, një Dragon Lore duhet me mdoll. Një Dragon Lore, se jam të dasht me shtin miner. Një Dragon Lore, që prap në qëtë vi kur gjës ka. Kjo t'ki shkon kënena i shkon fantazi, bro. Na lubre aty, ami 4 copa. E ta shkon anena, se anen nuk të qëtë minus, ha? S'pja fu sel po piqesve qëtraj agen dhe copa. Ajde, ajde, se kena mishti tona në miner, këto ketë, ka 2 euro që a i ka mishti në miner edhe hajt. Shnesh! Hajde, hajde, t'lut nga bevlo, që prap në qëtë vi sens ka, në qëtë vi knena nuk vjen nale që tu. Veq edhe pak, bre, veq edhe pak, pse nuk shkove veq edhe pak, paketa e funi që është që peqeli. Edhe tash e shosë se sa pare i kom, që jo është paketa e fundi që peqeli, bruda. Ajde, hajde! Qet, kam unol të që kjo vija ta është i kun nuk është i qas një. Sëmbera, e kom një ndjen që tash kam e mqëllu. E kom një ndjen që kam e mqëllu. Veç pak, sa pare i kom? Uuu, 1600. Ohoho, unë kokshna të i hup mërkit paret se pas nga vrejt. Ajde. E qështu be pëm pëlqenjë kur jonë drejt qështu? Që tash këtu nëllet, nuk shkon kënina. Pse be 3-4 copa kënemi qet? Djem, bep ju boj që është dora e funit. Tash kanë me mqëllu 4 copa, bro. Ja 4 copa, ja kur zhë, heca unë shpi. Pe marë topin për hecë në shpi. Pe marë topin për hecë në shpi. S'keni me lujt me top temin. Që tash prap knena, se knej nuk e qetë minus. A, kinezine. Mës tham. Bep ju boj dora e funit. Pja boj try again, dora e funit. Tash mos s'ka, sëmbera. Bep ju boj që mas kësojna mos s'ka. Me qësish në jo. Ishti na ketë këton minera dhe hopëm kesa tjerë. Veç pak, hajde. T'lutna shko të dy copa, t'lutna të dy copa, bruda, t'lutna. Bro, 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 bro. Shtini kejt, shtini kejt, shtini kejt. O, ku, ku mërzot, sa copa mëri pas na un. Ku, ku josh. O, josh. Qo mëre kjo? Që halo, halo nuk jena hypë shumë se ka 10 euro, kështë kej ka 20-30 centa, bro. Jo, mdo këtë, po mdel kënina, refresh the page, po mdel kënej problem se s'po mushna me qitë ma shumë kësishnë. Hajtë pja bëjna begin, maximum 50 items. Që begin. Me sa? Prit, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bënja take, që ashtu. Ta shtishtini kejt këto. Sa snajperi mu bë, bro. Bënja me 5, jo për 24. Mi bë me 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Në 7 të desht. Hajde peqesim që to, 3 copa, 5 ose 10, hajde 10, 1, halal këft vlaqko, ja halal të këft, halal të këft vlavi jem, sa i kena për momentin 1500 euro, o ku 1000 euro në minus jena gote, gote 1000 euro në minus,
Që tu për shambull 280 euro dhe copa me bo Michel, nëse nuk kom del një knife, për shambull unë e hin minus. Pichelim 10 Furious Eagle. Hajde shipojnë e nervozume, ama një Falcon knife, është Falcon knife, a fare, far knife jo kjo, fade knife, a qa. Ta shti për shër nuk ma jep heq kur far knife. Ja, kur far knife me madhonc po mujka, po mdil, oho, jepi, jepi edhe pak, a, su ne kom shti fort minus. Veç pak 358 halal kofta dem, veç pak që të t'lire, mat lira që janë këto, këto pishes 280 euro Falcon Knife. Okej, okej, na u ka kthy foti, am doket që foti na u kthy. Foti na u ka kthy, ka shonsa që na u ka kthy, broda. Tjetër ta shfar paketi edhe Nysan, kena me hop. Që me na qëllu dishka qort, zebra kena hop epizodin e kalum, hamster po hopim. Ok, so dhe copa me bomi hopi, 306 dhe 2 knife-a duen me mqillu ose Asimovi. Ose për shumull që to skina që nuk jon ka 20-30 san, si që to posh që jon. Kështu që dhe copa pi hopëm edhe qofëm edhe copa qa mujna me nxjer. Hajde, hajde dhe copa, hajde dhe copa, oho, kur far knife-i s'posh. Që tu munët mu nal, a mos nalët aty, nalët, t'lutna, t'lutna nalët, t'lutna nalët, t'lutna nalët, jepëm knife bre. Sa pare u kën ky pek? Ky kej sa pare u kën? 72. Am do këtë sens kena nëzjer. Peki 300. Kena i shumë minus. Po hajt për qefi kështu pi hopëm edhe një 10 tjera se ka shonsa që m'del një knife. 10 tjera. Si për shërë që kjo dorë ko ka heq pa kur far knife-i. Veç knife s'kom po. As në Asimov nuk kom nalët. Se zdojnë me midhën porët Asimovit. Ta shë s'pëdi as shë kom fitu. So, 191. Asimovi 120, on Asimov mu kanal, nice. Hajde të shofëm ta shtin miner, qa me shtin miner, pe shtim që t'navaja knife-i një herë, pja bojna 5, pja bojmë 1, nice, pja bojmë 2, bravo, bravo, shumë nice, shumë bukur, bravo bre, qa shtu du une, kur t'mi hup ketë paret, unë qa tere du. Unë fix qa tere du, kur t'mi hup ti mu, po, bravo, pej dorës par, bravo, hajde Asimovin, hajde Asimovin. Bonja me 3 copa. Një, veç pak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nice. 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21. Falcon Knife-in shtine. Begin futja. Qëtu. Qëtu. A mingre, edhe që tu, nice, edhe që tu, oh my god, edhe që tu. Ma mërmenja që janë bol, ma mërmenja që janë bol, nice, bonja tek, shka fitum. Bayonet Forest Deepet, kena fitu, shumë nice, e bonëm një bayonet sëmbera, kështu që sëmbera, fajmderit shumë që e keni shiku qëtë video. Mësar me bol like, share, subscribe, edhe shkoni poshtë përdore një promo kodin tam dhe të thët. Shkoni me një rani fill me përdor promo kodin tem, dhe thë dy veta për juve muni me marrë ka një promo kod, poshtë e keni link in description ku muni me shfrytëzu promo kodin, like, share, subscribe, follow në Instagram, Ademi Krej, edhe na shihemi në për video tjera, ju dua shumë sëmbera, matë forti tjeni, edhe bye bye!